Përshëndetje nga horoskopi nesër. Këtu është horoskopi për ju nga e hënë 12 maj 2025. Dashi. Për ata që kanë pasur një periudhë të jetuar në një mënyrë mjaft komplekse dhe jo tamam pozitive, vjen një fazë që tenton të stabilizojë çështjet personale dhe punët e zemrës. Demi. Kjo është një ditë që ju afron me njerëzit që ju duan, pas një betejë të madhe dikush merr një konfirmim. Sektori profesional plot lajme. Binjakët. Ka diçka të gabuar. Është e përshtatshme këto ditë të vlerësoni një histori dashurie ose vlerën e familjes, keni nevojë për mbrojtje. Gaforja. Sot diçka nuk është në rregull, duhet të bësh shumë gjëra, energjia nuk është shumë. Nëse keni kontakte me klientët, njerëz që mund t'ju bëjnë nervoz, përpiquni të jeni të kujdesshëm sot. Luani. Situata duket e qetë, por përpara duhet maturi, ju mund të reagoni në mënyrë agresive dhe të krijoni tension me partnerin tuaj, mos u lodh sonte. Virgjëresha. Në këtë moment të veçantë ju drejtoheni nga një situatë e mirë që mund të ndihmojë gjithashtu për të kapërcyer polemikat dhe pengesat në punë. Bëjini vetes një dhuratë të bukur, ndershmëri me veten. Peshorja. Duhet pak durim. Mos i nënvlerësoni ndjenjat, por mos u përmbaheni njerëzve që nuk e meritojnë besimin tuaj. Akrepi. Tani duhet të përgatisni veten për një angazhim ose projekt të shkëlqyeshëm që do të fillojë në muajt e ardhshëm, biznes më të mirë, punë, karrierë. Mos u tregoni kokfort me një projekt, shtyni vendimet e një peshe të caktuar për ditë të tjera. Shigjetari. Kokë në re, sot duhet t'i bësh gjërat me qetësi. Nëse i thuani jo një personi në dashuri, ki kujdes sepse mund të mendoni përsëri shpejt. Britsjapi. Një lajm i mirë po vjen. Nëse duhet t'i bëni një kërkesë personit që ju intereson, kjo është mbrëmja e duhur dhe më bindëse, pasione të vazhdueshme, emocione të reja. Ujori. Duhet të bëni një bilanc të situatës në dashuri dhe në punë. Sonte do të jeni pak i ngadalë, gjallëria po zvogëlohet. Peshqit. Një ditë që bëhet gjithnjë më e lumtur. Një interes ka të bëjë me vendet e reja, thirrjet nga jashtë ose ekziston nevoja ose dëshira për të kontaktuar me njerëz të largët. Regjistrohuni dhe aktivizoni njoftimet për të marrë horoskopin tuaj çdo ditë. Kalofshi një mbrëmje të mirë.